4.925 bim të dyshuar narkotike cannabis të kultivuara në zonat të thela malore dhe të pyluzuara janë azgjësuar nga policia e shtetit në 6 qarqe të vendit. Në këtë operacion janë angazhuar 1.560 forca policore të tretorive vendore të policisë në qarqe, të policisë kufitare dhe të reparteve të forcave të ndërhyrjes së shpejt në Tiranë, Fier dhe në Shkodër. Gjatë kontrolleve janë përdorur edhe 32 dronë për të kontroluar territorin nga ajri në të gjithë vendin, ku janë konstatuar raste të kultivimit të bimve narkotike në parcela të vogla, që varionin me 25 deri në 90 bim. Konkretisht në qarkun Shkodër janë azgjësuar 3.290 bim narkotike, në qarkun Lezhë 1.010 bim narkotike, në qarkun Kukës 316 bim, në Malesin e Krujës 225 bim, në qarkun e Gjirokastrës 73 bim dhe në qarkun e Dibrës 31 bim, të dyshuar narkotike kanabis. Bimë narkotike janë azgjësuar me anë të djegjes përveç një sasie të vogël që është sekuestruar në cilësinë e provës materiale.